shikoj edhe NATO për një konflikt bërthamor? Po NATO është, mund të themë, në para përgaditje, në që se marëm shtetet, për shembull, grupin e shteteve të Skandinave, po pasaj edhe brenda Unionit Evropian, është një sensibilizim dhe një para përgaditje, mund të themë, pashkaktuar panik mundësisht, por testimet që kanë të bëjnë me bazat dhe infrastrukturen, bunkerët dhe strejmorët në Gjermani ka një mobilizim të tillë, një mund të them dhe një mbikëqyrje se gjendja tyre duhet jetë e atill që për çdo moment, veçanë se 84 milion gjermanë nuk mund të kenë strejmore të posaçme. Mm-hmm. Ato mund të kenë për shtëpijat e tyre, mund të them kështu, ato që ka të përdhes, por mendoj që NATO e ka një strategji, një plan për ato që është ma e rëzikshme dhe ma kobzez atë që ishtu, por unë besoj që NATO stat nuk do të vim, është një konflikt një natyre që testohet forca ruse, por edhe rusë testoj forcen e NATO-s, mm-hmm. sepse në Ukrajinë do thotë teknologjia është, më të thëmë, ose municioni, armatimi është i përëndimorve, në shumicën e rasteve do thotë kemi një mobilizim dhe një aktivizim, të disa kapaciteteve ushtarake të NATO-s, të mjeteve të tyre, por edhe instruktor të NATO-s. NATO në doktrinën e saj, do thotë edhe në strukturën e saj për brenda, e ka planin strategjik për një goditje të mundshme nga armët bërthamore, por si do të jetë, mund të them, e tërë ajo arkitektur dhe funksionim i asaj se çka parashihet në rast të hedhjes së bombës ose goditjes ruse në këtë me arsenal bërthamor, mund të them që kundërgoditja do të jetë e ashpër, por mund të them se ajo është diçka që nuk mund të jetë ajo që mund të sjellë dhe mund të del fitues dokush, sepse një arsenal i tillë i armëve të cilat posedojnë sidomos dy fuqit atomare që i prinë listës me 90% të arsenalit bërthamor në botë, Federata Ruse dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mm-hmm. do thotë po që se ka dhe 10-20 bota tila mund shkatërohen me arsenalin që ka. Qërë, Zotë Bilali, nëse Putin do të sulmoj bazën e NATO-s në Rusi, a mund të qëhet ky si një provokim për të filluar edhe një luft globale? Bazat e NATO-s Putin, edhe pse në doktrinën e ti për, mm-hmm. për përdorimin e armeve bërthamore, dhe potencialit raketave të tyre bërthamore si kundër përgjigje, do thotë që ndryshon nga doktrina 2022-shit, është që ata konsiderojnë që një shtet atomar që ndihmon një vendi atomar këtë rast Ukrajinën, atër drejt për drejt është involvuar në luftë me Rusinë. Ose doktrina ma hershme, që ka qenë që po që se sulmohet Federata Ruse me arsenal bërthamor, do thot me automatizum Rusia, do thot është në luft me atë shtetat apo grupet të shteteve, që në rastin konkret pikpytja doktrinës së re bërthamore të Putinit ka shumë